Një muaj pasi pendoi Artan Tafanin duke zbardhur 16 vepra penale, Prokuroria Elbasanit hoqi dorë nga hetimet ndaj Lajert Haxhiut dhe ja kaloi dosjen Spakut me akuzat për grup të strukturuar kriminal dhe kryerje të veprave penale nga organizata kriminale. Sipas Prokurorisë Elbasanit, pas arrestimit Artan Tafanit, i njohur edhe si Marius Tafani, në muajin shtator, në akuzën e vjedhjes në pikën e këmbimit në zonën e Astirit në Tiranë, ai u identifikua si një prej autorëve të vrasjes së Alban Semakut, i njohur edhe si Elton Mermali, në 17 tetor të vitit 2021, rreth orës 10 në lagjen Çezmë në Peqin. Prokuroria thot se implikimi Marius Tafanit në këtë krim doli në dritë nga pamjet e kamerave të sigurisë në Lushnjë, ku ai kishte marrë në makinë viktimën që u vra më pas në Peqin. I përballur me akuzën e faktuar për këtë vrasje, i vetëdijshëm për dënimin që e priste edhe në kushtet, kur kishte humbur lidhjen me Lajert Haxhiun, që prej maj 2023, kur kreu i bandës u arrestua në Greqi, Marius Tafani vendosi të flasë. Deri në këtë fazë të hetimit, pasi u bë bashkëpunëtori i drejtësisë, ai është marrë në pyetje 3 herë nga Prokuroria e Elbasanit, përveç 6 vrasjeve, 5 rasteve të shkatrimit të pronës me eksploziv, 2 rasteve të vjedhjes me dhunë, 3 rasteve të sigurimit të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje, 1 rasti të kanosjes së punonjësve të policisë dhe 2 vrasjeve në Greqi, të cilat sipas tij janë kryer nga grupi Lajert Haxhiut. I penduari zbuloi edhe krime të tjera. Ai tregoi se pas masakrës së Lushnjës më 11 tetor 2017, ku vrau Zamir Latifin e Jurgen Hoxhën dhe plagosi Marius Xhepexhiu në Bujar Turkun, në përpjekje për të vrarë nipin e Aldo Bares, Lajert Haxhiu ka synuar të vras edhe 2 prokurore. Sipas Tafanit, në shenjestër të Haxhiut kanë qenë prokuroret që hetuan masakrën, fillimisht Merita Selimi në Lushnjë, e më pas prokuroria SPAK Doloreza Musabelliu, që po përfaqëson akuzën në gjyqin e mungesë ndaj Lajert Haxhiut në GKKO. Lajert Haxhiu është i dënuar me 18 vjet burg për vrasjen e shtetasit Gerdi Lala, më 8 korrik 2010 në Lushnjë.